kushe do fjallën që ose të shënë të Zotin Musaj. I nderuar kryetar, të nderuar kolegë deputet, kam kënaqësi që po flas në hapje të këtij sesioni dhe ku duhet të them që në fillim të fjalës sime që do të shpreh edhe një herë sa po kemi nisur këtë seans ngushëllimet familjeve që gjatë këtij muaj dhe jo parlamentar që ne nuk ishim këtu, humbëm të dashurit e tyre në këtë betejë me COVID-19. U bë gati e përsëritshme, nga fjala në fjalë, kyton ngushëllues për shqiptarët që përcjellin nga jeta shumë nga njerëzit e tyre. E së bashku me ngjarjen e shtatorit të tërmetit, këto ishin disa arsye që bën më shumë zemrat e shqiptarëve të dobësohen, por kjo ndodhi edhe brenda një harku kohor të një viti. Jemi popull i vuajtur. Jemi popull i mbakur nga rrethanat historike e politike, e çdo vuajtje mbi shpatullat tona është e tepërt për çfarë gjunjët tanë mbajnë. Në këtë kuptim, përpara kemi 3 muaj mbylljes të një viti të gjatë, të një viti të zi që na gjeti me shqiptar të pastre e na la me më pak shqiptar, me shqiptar më të trembur, më në udhtim, më në nevojë. Por kurse si nuk duhet të na bëj ne më të pashpresë. Përkundrazi, sa do i zi ky vit, për shqiptarët një diell diku po lind. E rrezeve të tij nuk bëjmë tu kthejmë shpinën. Njësinë ngrohtë për ne po vjen. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dje, flas për ditët më parë, shfletoi një faqe të re historike për fatet e shqiptarëve të Kosovës dhe rajonit. Një marrëveshje ekonomike me impakt rajonal u bë lokomotiva e zhvillimeve të reja politike në Kosovë. Kosova në këtë projektim nuk do të jetë më fuqia e barutit, por vetëm paqja mbi tokë, zemra e Evropës së bashkëjetesës, bashkëpunimit, zhvillimit dhe fqinjësisë së mirë. Zemra e një rajoni me kushte të reja, tanim jo disfavorizuese, por të rësisht përkras për interesat e shqiptarëve. Të nderuar kolegë dhe kolege, dje mori përgjigje edhe skepticizma e pashëndosh e shumë aktorëve vendas që ngritën pikpyetje retorike pa e thelluar asnjëherë analizën për projekt ligjin e mini Shengenit Ballkanik. Projekt në të cilën presupozoi që Shqipëria luan rol të dorës së parë, që Kosova ka pozitë themelore e që shqiptarët e rajonit kanë pozita kyçe e të patjetërsueshme. Por, jo vetëm që presidenti Trump e legjitimoi, por ai e bekoi në emër të Shteteve të Bashkuara këtë projekt. Projekti i mini Shengenit, për të gjithë ata që e quajtën deri dje format lindor, nga nesër duhet të vënë dorën e tyre për ta shpën për para. Unë i pari, bashk me ta, bashk me ju. Mini Shengeni Ballkanik është e vetmja hartë e certifikuar për të ardhmen ekonomike të këtij vendi që siguron prosperitet, zhvillim ekonomik dhe paqe. E kjo duhet përkthyer deri edhe në fletën më të humbur të projekteve tona ekonomike. Shqiptarët e Malit të Zi, pas zgjedhjeve të fundit, rikonfirmohet se janë faktor politik i patjetërsueshëm. E unë uroj që cilado qoftë zgjidhja e tyre në rrafshin kombëtar, në atë lokal të zonave të banuara me shqiptar dhe sidomos në politikën ndërkombëtare, era të fryn ka perëndimit, për krah perëndimit e mbi të gjitha pro interesave shqiptare në rajon. Maqedonia e Veriut, në mesin e lajmeve kobzeza prej pandemisë, politikisht u ndriçua nga rrezja më shpresdhënse e historisë së atjeshme politike që prej kohës kur u shkëputën nga ish Jugosllavia. Është dakorsuar të nderuar kolegë, ideja një kryeministri shqiptar të përkohshëm. Parlamenti do të flasë përsëri shqip në Maqedoninë e Veriut.
Integrimi është edhe një hap më afër tyre. Vendin e drejton një social-demokrat e mendjen ditur, një vizionar e mikë shqiptarve, si Zaevi. Tani, mbetet që shqiptarët e këtushëm të rreshtuar në disa parti politike, brenda dhe jashtë parlamentare, të luajnë pjesën e tyre si pas notave që unë figurativisht do të them, la mbi pentagram, me kujdes dhe sim të veçantë, vetë ambasadorja e njohur zotëna Jurikim, pas takimeve të tryezës së posaçme dhe në takimet e veçanta. Momenti i tanishëm është më i madh se vetë ne. Kohët e tanishme mund të na japin më tepër nga ç'kemi kërkuar, por në rast shpërdorimi mund të na marrin edhe më shumë se ç'kemi të japim. Skenari i parë ne të nderuar koleg na ndriçon. Skenari i dytë na mjeron. Një klasë politike e dyzuar, nëse qytetarëve të saj duhet të ofrojë ndriçimin a mjerimin, meriton të fshihet e plot nga timoni i punëve të vendit, qofshin këto drejtimi i qeverisjes apo i opozitarizmës. E unë e kam bindjen që brenda dhe jashtë kësaj sale, me shumicën e pakic, ka vetëm shqiptar që duan dhe rendin vetëm drejt ndriçimit. Momenti tanishëm është dielli mbar, e ky moment duhet kapur brenda dhe jashtë këtij parlamenti. Eri përsëris, brenda dhe jashtë këtij parlamenti, sepse për pak muaj ata që janë jashtë me gjasa do të rikthehen përsëri në këtë sallë. Por këto rrethana në planin e gjerë nuk presin, nuk janë statike, nuk janë të përreshme, nuk kanë garanci rikthimi. Lartësisë së këtij momenti i qëndrojmë vetëm nëse hedhim hapa të pjekur politik e bashkarisht, por mbi të gjitha si gjithmonë në interes të vendit, në interes të Shqipërisë. Një proces zgjedhor model që nis me ndryshimet e dakordsuara në kod e përfundon me shpalljen qytetare të rezultateve kur koha të vi është e gjitha, çfarë na kërkohet si hap i parë. Shqiptarët e Shqipërisë duhet i tregojnë rajonit se kjo fazë e re, pjekurie, për faktorin shqiptar kudo në Ballkan, nuk është as rastësi, nuk është as e pa merituar. E gjitha ka qenë një proces që me vetë sakrificë ne, vendim me pro-evropian dhe pro-amerikani rajonit, kemi ndjekur në 30 vjetë. E gjitha pa tjetër ka qenë e merituar, por edhe kur dhënja e meritave më të vogla na e kanë vonuar dhënje të tyre si që fajara vjen, vonesa e përsëritur e hapjes së negociatave që ishte deri dje. Për të mbyllur fjalën time të parë për këtë seksion të ri parlamentar, pa dashur të thellojmë në teknikalitete për publikun që na ndjek, unë e ripërsëris edhe një herë atë që grupi parlamentar i Pavarur dhe unë personalisht kemi mbrojtur në vimësi. Votojmë symbyllur çdo kartë. Votojmë marrëveshje të dakordsuar me pëlqimin e miqve tanë ndërkombëtar. Votojmë çdo kartë që shpje për para reformës zgjedhore e që votën e qytetarit shqiptar e lexon drejt. Nuk ka asnjë rrugë tjetër, veçse zgjedhjet e 2021-shit të jenë zgjedhjet më të lira, më të ndershme e më demokratike të Ballkanit. Kjo na nderon ne, kjo na shpije për para. Cili do qoftë rezultati dhe fituesi i dalë prej tyre, kësaj here zgjedhjeve u drejtohemi për të qenë fitues, vetë votuesi. Andaj, edhe përpjekja për hapje listash, ka qenë e pandarshme dhe pa asnjë skenar alternativ, përveç atij të plotësimit. Këto zgjedhje do të jenë më të mirat në rajon, dhe parlamenti i ri duhet të jetë më i miri që ndonjëherë kemi patur. Kemi rajon në kushtet favorshme. Bashkimi Evropian dha sinjalet më të qarta të një dere të hapur për ne. Me mini Shengenin Ballkanik, në nivel rajonal, kemi një model të qartë zhvillimi ekonomik që ndjek parimet perëndimore të zhvillimit. Covidi na dha një botë të re që është e dënuar të jetë më solidare dhe më bashkëpunuese. Kështu që
edhe pse në hapin e ti më të par, procesi i integrimit është i priru të jetë edhe më shpejt nga sa edhe më skeptikët për ndërne patën menduar ndonjëherë. Për këtë, ne duhet të bëjmë të bindur dhe të votojmë karta tona. Kjo kartë nis tani e mbaron me numërimin e votave të fundit, që me çdo kusht dhe me çdo çmim duhet nëmruar dhe lexuar drejt për shqiptarët. Ju faleminderit.